Pjesa më e madhe e personave të proceduar ose të arrestuar janë kapur në 4 operacione të tjera për gjatë vitit 2014 dhe 2016 nga sektori antitrafiqeve. Më saktësisht, në operacionin e 24 marsit 2016 është kapur njëra prej organizatorëve, ambra i zoti Kasimati. Në operacionin escort të 21 janarit është kapur një tjetër, organizatorja tjetër, Flanza A, është kapur në vitin 2014 dhe dënuar, ma dje duhet theksuar, kjo është edhase, rreth 30 vjeç, është ta që në dënim, sepse në, me 19 janar 2016, është dënuar nga gjykata e Tiranës, me 6 muaj burg dhe i konvertuar kjo me 2 vjet shërbim prove, ku nuk duhet skrym të asmi. Dhe shtetasi Kujtim Karamuça, i cili është kapur në vitin 2014, teksa shfrytëzonte dy shtetase, njëra prej tyre emitur, prej 10 muajsh dhe ju ofronte shërbim shtetasve italian, është proceduar dhe ku janë arrestuar dhe si dy shtetas. Si ofronte shërbim vet apo kishe rrit? Ju ofronte këto goca nën pagesat nga 150 deri në 400 euro. 150 deri në 400 euro është kapur shtetasi Kujtim Karamuça në 14/3/2015, një procedim i nisur me 27/10/2014 dhe janë dy shtetas italian të moshës 28 dhe 38 vjeç, të cilët janë kapur në një lokal në një hotel në periferi të Tiranës. Duhet theksuar se pjesa tjetër e personave të kapur si shtetasi Mariglena Metaj, Arben Bici, Përparim Kola, shtetasi tjetër i shpallur në kërkim Mentor Koka, janë persona me precedent penal në fushën e vjedhjes, të shpërndarjes lëndëve narkotike, apo edhe të shfrytëzimit të prostitucionit. Koka, sa fenomeni përhapur është? Është një fenomeni përhapur, jashtëzakonisht shumë. Duhet përgëzuar Policia e Tiranës për këtë operacion, për cilin realisht e kemi thënë, hetimet proaktive të kësaj natyre ndihmojnë për të provuar veprën penale dhe ky hetim 5 mujor ka provuar gjithë skemën dhe rrjetin se si funksiononte shfrytëzimi për prostitucion apo prostituimi me dëshirë në disa raste nga ana e vajzave. Në rastin e shtetasës Ambra I, në vendimin penal të gjykatës Tiranës, përmendet se në përgjime janë evidentuar se edhe deputet apo njerëz të pushtetshëm kanë telefonuar dhe kanë kërkuar shërbime seksuale nga ana e grupit të shtetases Ambra I dhe Silvana. Deputet kanë telefonuar vet. Nuk është arritur të provohet, këtë nuk e dim për çfarë arsye, pjesa e përfshirjes dhe telefonimit të deputetëve të caktuar në procedimin e vitit 2016 për cilin është dhënë dhe një dënim, Ambra I 21 vjeçarja ka shlyer 10 muaj burg dhe ka dalë në gjendje të tjerë. Ka qenë dhe operacioni Mustang, është një nga vajzat e kapura në vitin 2016, e cila është rikthyer në një grup prak. Nga 4 grupe të ndryshme, sot kemi pjesëtar të ndryshëm të cilët përbëjnë një grup 3. Pra duke u shpërbërë në rastet caktuar në 4 goditjet e mëparshme anëtar të tjerë të grupit, sot për shkak edhe të njohjeve me njëri tjetrin, këta persona kanë krijuar një grup të ri i cili u godit para pak ditësh. Theksojmë se nuk është fenomeni vetëm me taksi, është